Alush, përshëndetje, përse e keni kontaktuar sot? Përshëndetje, shumë faleminderit për mundësinë e kësaj interviste, për mundësoni. Ndodhem në një kohë shumë të vështirë, për sa i përket shëndetit. Kemi 2-3 muaj, më shumë se 2-3 muaj, që jemi ekzaminuar me tumor, kemi bërë një ndërhyrje, u mundua mjek në QSOT, por nuk e hoqën dot masën, sepse është e kapur në disa organe të trupit, shumë e vështirë. Në cilat Dhe është organe mbyllur, është marrë jeni konstatuar me tumor? në fund të barkut, midis shikës dhe urinës, ka kapur gollganin, veshkën e djathtë, nervat e mrapa afër qyllës kurrizore, edhe këtu janë në një mori arterie kryesore, edhe gjatë operimit kishte plas një hemorragji e madhe, ishim munduar me zi e kishin mbyllur mjekët, më fusin edhe gjak dhe më nxjerrin nga salla e operimit. Ku e Kështu bën që operimin? kërkohet Në një QSOT? ndryshim. Po, në QSOT. Po, dhe çfarë ju thanë pas operimit? As operimin më thanë presim me biopsin, edhe të ndiqesh me kimio, të mundohemi që të zvogëlohet masa, të shkëputet nga organet e tjera, të bëhet rreze që të ketë një mundësi tjetër operimi. Po deri në kam këtë moment që që nga flasim, çfarë janari. keni mundur që të vazhdoni nga këto që ju kanë thënë doktorët? Keni bërë kimio ose rreze ose deri ku jeni? Jam duke bërë kimio akoma, se dukem dhe kështu. Jam duke bërë kimio, kemi bërë dhe skaneri tani mas. Kimio nuk është në të njëjtin vend, në të njëjtin mas, nuk është zvogëluar fare. Dhe nuk e dim çfarë mund të bëjmë, sepse biopsia ka dalë shumë e ashpër, shumë e keqe, është shumë agresive, e gradës lartë, siç thot biopsia. Tani Kështu që kurimi juaj kërkohet mund të ndryri gjendet vetëm jashtë jashtë. vendit apo jo? Vetëm jashtë. Nuk ka mundësi tjetër, më këtu që të hyjë në sallë të operimit. Në Turqi apo Kirurgu jo? ma tha, Përdo? Ku jashtë, në Turqi? Në Turqi, vetëm aty. Sa Vetëm para Turqi. nevojiten për këtë ndërhyrje? Po kushtojnë këto lloj ndërhyrje të shumë të vështira, kushtojnë siç kanë thënë folët e tjerë, kushtojnë shumë. Dhe Se ju nuk prapë i keni mas këtë mundësi? ndërhyrjes do kërkoj, unë nuk kam mundësi. Unë jam invalid prej 30 vjeç, para 30 vjeç kam bërë një ndërhyrje tjetër me tumor në zorrën e Trash, në Tiranë. Po fal Zotit ka bërë mrekulli, ja tani më përsërit prapë. Mirë, po kjo është shumë e gradës lartë, është shumë agresive. Dhe doktori ma tha që para se të hyjë në operim, në këtë zonë është shumë vështirë të ndërhyjet. Më mirë të bësh kimio më përpara. Thashun po suoq masa doktor, thashun kam besim më mirë të më operosh, pastaj të bëj kimio mrapa. Nuk u realizua ajo, doli ajo që foli doktori. Cili është apeli që u bën shqiptarëve sot? Çfarë u kërkon? Apeli im që u bën shqiptarëve, e vetme mundësi është që të kontribuojnë sa do pak të kenë mundësi, si mas halleve të tyre që kanë. Që mua të ma lehtësojnë këtë problem që kam, ta kaloj këtë vështirësi që kam, që edhe familja ime të jetë e qetë. Plus kësaj kam edhe 2 kreditë të tjera që unë i kisha marrë. Unë 200.000 lekë të vjetëra marrë nga kempi. Plus që po rri poshtë e lartë në Tiranë, kam kaq muaj, edhe jam shumë vështirësi të madhe. Më kanë ndihmuar dhe njerëzit e mi gjatë kësaj kohe. Kuptohet këtu jetesa është shumë e vështirë. Dhe nuk kam mundësi më tepër. Unë falenderoj shumë për intervistën, shpresoj që bëhet më e Jam me mira. shumë shpresa që të më ndihmojnë vetëm shqiptarët. Vetëm shqiptarët të abandonën zemrën, të ndihmojnë aq sa ka mundësi.